në 30 vones. Po, 32 vite vones, pas 32 viteve që kemi bërë se kur kemi bërë, her pas here, ky është momenti për treguar sinqeritet. Dhe unë nuk e lidh me asnjë emër. Unë kam gjuar vetë Zotin Meta që e mohon një fakt të tillë. Atëherë sa kohë ai e mohon, pse do duhet unë ta lidh këtë ligj me Zotin Meta? Sikundër kam gjuar Zotin Meta që thot votimi i këtij ligji rrëzon nga pushteti, pra përshpejton rrëzimin nga pushteti të Edi Ramës. Atëherë si që ka votimi i këtij ligji bashkëpunim me Edi Ramën. Ky që ka përshpejtim i rrëzimin nga pushteti të Edi Ramës. Po godisni me Ramën me armët e Zotit Meta në. Jo, këto janë, ai ka thënë Zoti Meta këto. Unë e kam gjuar ti ke thënë. Dhe unë i besoj Zotit Meta kur thot që unë nuk kam qenë bashkëpunëtor i sigurimit të ka një keshkuptim shumë të madhë në këtë çështje. Autoriteti dosjeve nuk ka thënë që Zoti Metaj është bashkëpunëtori sigurimit shtetit.